Quindi youtubera, quindi gamera, mi sa che game costi vi un lezzi on to lose to mecan in football. FIFA edhe PES bash për bash. A, shfar të qaki bu kështu? Me ka, me kajst. Me kajst, a? Ta shune me kajtë të kjo shikus. Qka, ha? Po më shku në lytar nel, këthë më bas në mbrojt, e? Ët! A, ët është kjo, ët. Ale. Replay, bă, să poți, știi? Cvar, gole, ele-i gole, ele șluva, șluva, crei. Ce ar dați cvar șlumit cum e boi? Da, știi, ne-a pomoli în mrada. Oi, eu am repas. Smehie, cum e că sunt? Cum e un alt, bă, e ho, gata. A do me ta jap një shans. Po ta japi një shans. Kjo është për dost. Kjo është kjo shans, bac. Pasha zotin ke. Ja, se ka në zotin. Pasha zotin ke. Veç të të ndali sound effect ta njerëzit që përbërtasin se s'ponijesh. Hade, foltash? A, test një dy. A, kluj të peta? Po, s'mojtë shme fitu, bë. Nejse, po më ki që këtë mërë se... Po, mërë se ta marrë gol. Me jere... Prap se prap smujtë shumë vetës. Po Skoder ti jep ma mu një gol të në den edhe kush jep, kush kuj në jep. O, po në jep unë të jep golti, ti jep golti. A po? Tash është, luj tash! Që, a pëse që që zhundit? Veze bingo. Po po bingo. Bravo, që kjo ke bingo? Po dhe? Tash duhet me... Bodi, qka une... Qka, kur gjozë në valmet? Prej felshit, felsht e ti. Arroje, arroje, vete se apanti. Vete... Qa do me boti këtu? Qa do me boti këtu? Ski qka, aha? Pse që to e me ure? Si që tu mi largu lytar, te i. Se t'ja menove për t'bej kapucin e ty, a? Qa do e bon? Ski qa ban? O, gola jeme, është delpi atyt. Ha, që bo mërë loma që ti gullmanin aty? Këtho mërë gullman? Luj, luj, qa do me bo këtu? Qa ashtu? Bra, ta shi në mber këtu? Po, hadë jipe gol të ashtu. Ja, ta shi po! Po, jipe, mosh. Kadare, kadare, ta shi... Mi dislitarve është ti gollu në shtu. Kuku. Kuku. Ta shi kisha në falen gol, po zdi ti, a pëse zdi, ta shi. Ja, ja, unë du me t'lonë që tu. U me m'lonë, s'ki shansë e... Shumë, shumë ka asene. Qka jetu boti me këto? No! No! Kuku, farë gabimi e! Farë gabimi e! Kje, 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 me? Felsh. Aaaa! Bravo e! Një një jena, kushe e pitoni? Po është më sëro shansi e, në shansi e. Jena si jena kresova njanja jena. Pa ajde fërsti. Ajde. Qa do me bota shërkoni? Së se ha. Uff, uff. FIFA 2020. O, mo bre. Ha, mira. Këti kilo në brojt. Mbrojt e shtu. Oh, oh, më të go. Erkan. Kërës në bati? Ti, kërës në bati? Ska shans për aty të me jep gol. Që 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 ka bën, që që ka bën, he. E mërë Erkan. I. Grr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 
fucie. Atas. Ai. De cărme, dar poate e ur. Ciorti. Nie. Iuț. Și tu i-a fut în bingo. Mug, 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 mug. Nuts.
Uite, a fost băiatul. Miro. Tot mixând broite. Mi-a cum tot. Bravo, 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 bravo. Ce-a tu me botaști? Ștrot pytia. O, mo, mo! Ce-a me lujt mă runet ash? Ti. I blokum jom. Ka me bu komponese. Ka me bu të bu komponese. Ka dare si blokum jom. A, ku a skoj? Ku a skoj? Ah! Se cum po cu venit. Ai, ai. I, ce se se apă? Yo, yo, yo. Ah! Ah, fati. A fleve, a fleve te sta tur, vo. Fati de doar te meci. Si, sta. O, mo, bre, ceta, ce trece penale. Sa cash cum luite. Shum. Ei, ai mura to? Ka dole, më zhuj, më zhuj, ma! Ale, ale, ta shko më ndru formacionin. Ale, ma mi që se kinë ronë. Gjoq, gjoq. Se ka do me bo, kur gjoq së mundesh me bo, që tu hiq, hiq. Oh, ma bre! Qa ki i Hamza bre? A pas, edhe. Dar da, ce putem să gătim? Ah, mbrojtje, mbrojtje na këtu. S'kam mbrojtje, e ki hongër mes. Qërëni gol, euro gola. Qërëni euro gol. Euro gol. Euro gol. Fol tash. Ku je tash. O Erkan. Heq cung, cung. Cung. Qërë një edhe një Eurogol. Sto mo Eurogol, a s'ka, e fatke. Jo nuk e fat pasha zotën që ashtu këmë dash. E Eurogol pane. S'ban që tash. Pak pare, pak pare, e po, e shen në video aty. Qo më potam Eurogol. Si e ti me cime e për Eurogol. A po zhytun me t'majten e me djartën? Ka e përdojë, ku jam në kësi situata, i përdojë dyat. Situatat e tila raste pa zbulume. Ku, ku tash? Që që? Që ashtë, që ashtë? A përse që e të gollë, t'heka dhe, më t'ki marat. Shumë keq që ki lujt qëto, t'kom jaran veç keq që ki lujt. E, se jaran, më janë keq për t'i këshirë për veti, më s'më këshirë e unë për basë. Ajt, ajt, që ku ta kum lënë topin, penale ki e, korën? Lipa topin unë dhe ta baj gropën. Ale, e s'mor pi gollë së temë shko nëllët. Bravo, bravo, që kjo është? Ta-da, ta-da-da. Aj, hongë. Fundi, i fifes. Përët më shësim ka shumë ju. Pepe! Dhe gol! Gol, fitus! A je edhe një me t'mujt su shpejt? Një një, no? Po, po, shpejt me t'mujt, kuku që farë gol. Kuku që atë bona, ma, ej! T'ku masakru. Aha. Ej, për pak, e që menu atë që më du t'laj. Nese. Ika tje. Lema topin të boci, topi është jemi. Shaki me bubat. E ta shpok mi. E kësi kësi kësi. Po i kjes ma t'i kanë se? E, lemi lutor. E të t'njet? Sa po ja fut e vetes. Edhe ti. Edhe një Eurogol. E, kjo gëzime dhe nema për t'je. Edhe një Eurogol. Lot e gëzime për t'je. Al. Largo pika. Largo. Që e kam lytë mërë burë qështu? Që e ka do me botash? Lema ato, lema atë lytarë, lema Ronaldo në ty! Qa pëtë me bohën? A, pëtë me dhe në gollë, a? Asë, andra duke qep. U të hekë, u të hekë, u të shë përdo. Po du me lunë që tu, mbrojke. Që mu ki kap në atë lytarë mërë burë? Bravo.
Bravo. Më kështu që ashtë ti. Edhe kështu, edhe shumë të nduro. Planës mi spedinti. Bravo. Aj ti se kisha spodivne. Mongol! Bro, ja, ta shi tu lujt me men. Ajde, gagamet. Jena to im bajk, topim. Kje, ma të bo? Me këthy njerën mbrojtje, ngulman, s'kom ngulman. Dy ngulman, a njerë kom të ti njotë. Së më bëta e këtë të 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 të. Nëzirë, s'din ti, obat, nëzirë ti. Shmajtanje ti. Cung, cung. E, mërë, ka një apurme. Së shabon ti. Shabon. Unë veç të blokojë. Aj, shabon. Qështu që. Kuku, jepi mërë pak ma shumë mërë. Ja, ja, ja u mërë me ato. Kuku. Ta fryjë që shtu që. Yes! Su më drejt. Skoder, pështova. Mo! A, e hongre, lot. E hongre. Mos me të Andres në i penal, une. Qa shtu që. Edhe, ktheva. Ta shtë luj. Bravo. Kuku, penal e kje, fruje drejt. Bravo, Kani! Po kjo u lype, ja, ko ka... Dishka, sam ta. Prejt, prejt. Nuk jam punë, gaj. Drejt, ja. Qfar gole. Dosh me dit me lujt biljard, për me lujt si sani. Kop, not, gaj, ja, ja. Kanur, ika tje kanur. Shumë letë e ki me ditë me lujtë, qëtash? E di, unë e, pra hajti më shkoti. Pra. Largo topin së më shumë. Kuku! Afroj topin, së më shumë ti. Vetëm afroj topin ti. Njo, njo, e. Se, vjen e koni si... Cung. Mare, a, që si penala kur po ti ndrejsh veç e si gola jep ti se drejt veç me ta ndrejsh. E kan. Po të me vota shmet. Më shkënje plan. Por do plan e kitë mira. Funkcionon këta. E? Mo, mo, këtë, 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 fuck! Qërske e kjep shtoj. Ajde, gaga me s'kojmë tash, a për humbja përfitore i kalëzëm. Mo! Foul! Foul ki bo! Që ma foul? E më kishti! Se më dhe foul, po kishti! Kjo më në foul, ki pasha i ki blje së dinti. I ki dhën miliona. E, referin i ki blje. Po që i pët gollë, vesë më ndisë kjo, s'ke drejt po. E ki blje referin. Foul, sëllën. Bro, bro, bro. Qa është? Pse bravo, për shka? Pse shkove? Po, kështë e tja, kështë që ngullë është, kështë e, kështë e, op. O! Op, kështë o kam blokon. Kështë mungë është, a, mos rra. A blokoj Hamza? Po, vaj. Që? Le, ani Hamza më shko më vjetë, kështë e, ka blokon. Nësë, të hungë dhe i gjetë, kështë. Ljo, që ka me bomër është ti? Aj, s'pas ka fuqi që tu, ndale. Mo! Maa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 a
Ate ta shta mund, sa sa jena? Pa, ke harua? Ko harua, bua. Mo, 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 ej! Shumë ka shkojnë ta... Shpejtë ti mërë, bua! I dopë të më kallë zuha, zishka. A, do të mi këthim brojtje, valo, se ti 4 ti ti kishti n'gol.
Drake ishtë t'in gol. Ku po t'a? Hamza, për shef, që shupet? Që anë kështu do mishti 5 a gje? Po 5, kush i ka 5 unë ati? Qeve bas t'a heki një, shau më rëkos. A përse t'a heki ja? Dyta shi heki. Jo, bre, që t'a heki, ben vëlloj. Që ku i kaloni? Që ashtu leveq? Baaa! Nuk hini e. Lemi mora lytar? A, po mjek, mozek, mozek! A, që tash, lytar jetë të gulla eme, lytar jetë të gulla jote. Tu ka lije, mami. Qatë do me boti, që po pastron. Ti shka do me boti, shka do. E pse mes? Topi një o shtu e gjujt një unë i tash. Mo? Mo? A që përdo me eke? Kon mëre? Topin. Se heki hiq? Ikshi bos do me shtije në gjej. Raziko. Pau! Bravo, s'po. E mëre djallë. E ti që një tje bo Hamza, yes. A? E njëve? Kom t'i fos këtu. Në vjaqë. Të thonë një. Hajde, hajde. Aaaa, penal! Kondeshti, nisë. Shollë së më jakë. Smoj, smoj. Ose tëtë. Veq kështu me fry. Jo, më ujtë mu spodinti. Që shtu që? Spodin ti? Jo, ti spodin. Spodin ti? Spodin ti se baba këtu për kësi gola. Nese, se kërët e se së dhjem më vëtë. Njo, njo. Ha, ha. Tu yes, yes. Yes. Mo! Mo! Çfarë topi i mirë. Pushka, ec ka. Qëre gola, kanush, shponta duplo. Duplo shpont. Duplo, aaa, të nëllë të shkoj, bre. Po shëvë të duplo, kamë. Po e breki dyera shpontën, po... Keq. Autogol. Bravo. Bravo Kanush, veç e nëzojmë pic këta shetopele. Heci, Vitoria, është e jona, dy dyjena, u, shok, dy dyjena, më qësh dy një. Ja, mare që. Ja, ja, shok, më mërmendje s'ju ka përqy që kjo video, FIFA 2020, mos arroni me bo share, like, komente dhe shihim video në arshme.